Më në fund, Luiz Ejlli e ka gati perlën e re të ti muzikore. Ja ku e ka gjëruar videoklipin e këngës radhës. Sigurisht që ai ka treguar se është duke sjell këngën e ti më të re për të gjithë fansat e ti të zjarë, të madje ka treguar dhe më herët se jo vetëm kaq, por ka dashur të di se të gjithë ata që më zipresin muzikë dhe këngë të bukura nga ai, pa diskutim që do të kenë. Ndërkohë, ka treguar ditën e sotme edhe pamjen nga videoklipi i tij. Por madje ai për humor dhe sigurisht për të bërë fansat më tërheqës pjesën e postimit që ka bërë në Instagram, ka vendosur një ndër këngët më virale që është bërë nëpër dasma trendi radhës dhe duke kërcyer, duke treguar se është gati, duke sjell edhe hitin e tij më të ri muzikor.